Kjo është vrasja e fundit mafioze e kryer në Itali. Ndodhi në Palermo më 31 maj të këtij viti. Ata e ruajtën, ju afruan me një skuter dhe qelluan 3 herë me armë në drejtim të tij. Një ekzekutim në stilin e plot mafioz, shkruan gazeta Sicilia. Emanuele Burgio, djali një mafiozi të Cosa Nostrës, u qellua 3 herë nga një pistolet dhe përfundoi vdekur në tokë. Parhetuesit italian ishte një boss mafioz i arshëm që bënde biznes droge me kushërinë e tij amerikan. Sipas tyre, ishte projektuar për të qenë një drejtues organizate. Ai u qellua në mjetin e parkuar në afërsitë të shtëpisë së tij para ditën e 31 majit. Familjarët që dëgjuan të shtënën e dërguan për në spital, por plagët ishin shumë të rënda. Vrasësit që udhëtonin me motor ishin dy. Identik janë ngjarjet e fundit në Vlorë. Delon Troqe u ekzekutua përpara derës së biznesit të tij, rreth orës 21:30 minuta në 21 maj të këtij viti. Ndaj tij u qellua me breqëri Kalashnikovi nga dy persona. Por një nga plumat që e preku në kokë ishte ai që i shkaktoi vdekjen e menjëhershme. Pas krimit, autorët u larguan me një makinë tip Audi me targa të vjedhura në drejtim të zonës së sheristës në Vlorë, ku edhe i vun flakën mjeti. Brënda kësaj makine, policia gjedi edhe dy kalashnikovët me cilët ishte kryer vrasja. Delon Troqes apo ishte këthyër nga Spanja. A i është kushuriri Ervis Troqes, i zhdukur 3 vide më parë, dhe që mendohet jetë ekzekutuar. Policia po atë mbrëmje shëqëroj më shumë se 20 persona, një pjesët të cilve ishin pjestar të familjeve me të cilët më parë viktima kishte patur problem. Kamerat e siguris të sekuestruara për këtë ngjarje nuk i dham policisë ndonjë detaj më shumë për të. Hetimet janë fokusuar në konfliktet për trafikun e drogës apo dhe hakmarjet për shkak të asmërive. Ai është Edison Begaj dhe një person i veshur si polic tentoi ta vrasë në sy të familjes. Pasi 40 vjeçari ka zbritur nga makina e tij për të hapur portën e një banese private ku jetonte. I afrohet ekzekutori i veshur me rroba policie dhe me maskë dhe e qëllon dy herë nga këmët me një automatik dhe më pas largohet me shpejtësi. Në momentin e ekzekutimit, në automjetin që ishte ende i ndezur, ishin dy fëmijët e vegjël të Begajt, të cilët u shokuan nga ngjarja dhe kanë kërkuar ndihmë. Policia është në mëdyshje nëse gjithë historia i përket një paralajmërimi ndaj tij, apo ekzekutori ishte pa ndonjë eksperiencë me armët dhe nuk mund të shënjestronte dot. Distanca mes tyre ishte shumë e vogël. Edison Begaj, shënjestra e atentatit, ka qenë më parë subjekti i operacionit Forca e Ligjit, si i përfshirë në një rrjet të trafikut të drogës dhe të armëve drejt Italisë. Ai është dënuar më parë edhe nga gjykatat shqiptare, por shkalla më e lartë e gjyqësorit kishte rrëzuar dënimet e tij duke i pushuar çështjen.